Një automjet i tonazhit të rënd ka dalë nga rruga në orët e para të mëngjesit të sotëm në aksin e vjetër të rrugës Fier Levan, në vendin e quajtur Kthesa e Liçenit. Mësohet se autoboti ka qenë pa ngarkesë në momentin e daljes nga rruga, ku paraprakisht mendohet se ka ndodhur për shkak të lagështirës. Në vendngjarje ka shkuar më njëherë policia dhe grupi hetimor për të zbardhur shkaqet, ndërsa fatmirësisht nuk raportohen për viktima.